ardhshëm, Lëvizja Socialiste për Integrim do të angazhohet në qeverisjen e ardhshme për të mbështetur këtë biznes me kredi, me interesa të buta, me grante, në mënyrë të veçantë për makineritë dhe pajisjet më bashkëkohore, që të shtohen sa më shumë vende të reja pune dhe njëkohësisht do të punojmë së bashku me sipërmarrësit shqiptarë, por edhe të huaj në vendin tonë, për të gjetur tregje të reja dhe njëkohësisht për të gjetur klientë të rinj, ku tani për arsye të ndryshme ka një interes për t'i vendosur në Shqipëri. Ne do të angazhohemi për të subvencionuar një pjesë të pagës për çdo punonjëse të re që do të punësohet në biznesin fason.